Po kemi patur gjatë 6 viteve të fundit një qeveri që ndërmori disa reforma kryesore. Reforma në ekonomi me taksën progresive ishte dështim. Reforma në shëndetësi ishte dështim. Reforma për çështje sociale ishte dështim. Reforma energjetike ishte dështim. Reforma në drejtësi prap dështim. Pra në gjithë sektorët ku po ndërmerë reforma kjo qeveri ose ku po ndërmerte ka dështuar. Reforma të reja që tjenë progresive për shoqërin nuk ka, por edhe është e kotë që rrim pushtet, është e kotë që vazhdojnë qeverisi vëndin. Ne sot konkretisht do kërkojmë që kjo qeveri të rëzohet, sepse nuk ka arsye pse të ri. Sot dita ditës po largohen të rrit nga Shqipëria, shokt, miqtë tanë, motra, vëllezërit, dhe kjo është fatkeqësia më e madhe sepse janë aseti më i rëndësishëm i këtij vendi. Dhe përderisa sot po largohen të rrit dita ditës nga Shqipëria dhe kjo qeveri flet gjumë, atëherë është e kotë që të qëndrojë. Kështu që zgjidhja është që tiket largohat.